Përshëndetje dhe mirë se erdet në edicionin informativ të lajmeve të orës nëndë. Krye diplomatja Slovene Tanja Fajon ka deklaruar se Slovenia është avokate e forte e liberalizimit të vizave për Republikën e Kosovës. Si pasaj, Bashkimi Evropian duhet të mbaj premtimi dhe të tregoj se Balkani përëndimor ka një shans realist për të avancuar në rrugën për në bëhe. Slovenia është avokate e forte e dhenjës statusit kandidat për Bosnjen liberalizimit të vizave për Kosovën dhe hapjes e kapitullve të rinë me Serbin dhe Malinezi, shkroja jo në Twitter. <clears throat> e cimë tutje, projekt ligjim bindarjet bugjetore për bugjetin e Kosovës për vitin 2023 sot do të shqyrtohet në 5 komisione parlamentare. Se cili komision do të shqyrtojë bugjetin për institucionet që janë në fushve primin e ti. Bugjeti i vitit e arshëm do të shqyrtohet në Komisionin për Ekonomi, Komisionin për që është jetë sigurizit dhe mbrojtjes, atë për mbiqqyrjen e financave publike në Komisionin për mjedis, ushqim, bujqësi, planifikime, e zhvillim dhe në Komisionin për administrat publike, pushtet lokal, medje dhe zhvillim rajonal. Komisioni ad hoc për reformën zgjedhore në Kosovë, sot do të mbaj një puntori në cilën do të marim pjesë zyrtar nga KCZ, ose bëje përfarsus nga ambasadat e huaja e të tjerë. Kjo puntori është mbështetur nga mision një së bëjes në Kosovë. Në këtë mbledhje do të prezentohën edhe diskutimet e rekomandimeve të këqëzës në Komisionin Ad-Hoc të Kuvendit. Komisioni qëndrori zgjedjeve në mbledhjen e së hanës certifikoj subjektet politike dhe kandidatët për zgjedjit e jash zakonshme për kryetar në Mitrovic të Verjut, Zveçan, Leposavic dhe Zubin Potok. Në këto zgjedje, Levizia Vedendosje dhe Partia Demokratike Kosovës janë në garë me nga 4 kandidatë ndërkaq Partia Sërbet e Kosovës dhe Iniciativa Qytetare Sërbe me nga një kandidatë. KQZ e mëroj edhe Komisionet Komunale të zgjedhjeve për 4 komunat verjore, dërka që antaret e komisionit debatuan edhe për nevojen që institucionet e siguris të garantojnë barvajtje në aktiviteteve para zgjedhore. Unioni Evropiani i trasmetuësve publik i kërkon kuvendit dhe qeveris rritin e bugjetit për e të këndë. Drejtori i përgjithshëm i abu Noel Kuran, Për mes letrave dërguar kryer parlamentarit Konjufca dhe kryeministrit Kurti, ka theksuar se bugjeti aktual i RTK-s për 8.9 milion eurosh rezikon seriosisht funksionimin e mediumit publik dhe është më i ulti në rajon dhe Evropë. Në letrat e dërguara, drejtusit e IBU-s teksojnë se RTK-ja ka hyrë në proceset të guzimshme reformuese me menajmentin e ri dhe me mbështetin e bordit, si dhe po kryen reforma strukturore, gjithë përfshirëse organizative dhe transformim digital, për të siguruar efikasitet. Në këtë letër përmendet edhe mosvazhdnimi i kontratave me shërbime për rreth 25% të stafit të mediumit. Shqiptarët dje festuan tri festa, shpaljën e pavarësisë shqipërisë, ditlindjene e komandantit legendar të uqërkës Adem Jashari dhe daljen publike të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Manifestimi qëndror që mblodhi bashkombasitan nga të gjitha trojës shqiptare për ditën e flamurit unë bajt në vlorë në vendin e shpaljes e pavarësisë Shqipërisë. Pas ceremoni solemne e të ngritjes e flamurit për farsusit e të dyja vendeve, vendosa një kuror me lule pran monumentit simbol të përpjekjeve dhe sakrificave të patriotve shqiptar për pavarësi. Si kurse para 110 vjetësh, vlorat të hënën blodhi shumë qytetarë në ndirë të 28 nëntorit, ditës e flamurit komtarë. Filimisht pran monumentit të pavarësis vendosën kurore me lula presidentet, krye parlamentarët dhe krye ministrat e Kosovës dhe Shqipëris. E si kurse gjdo vete dhe këtë ratë në sheshin kryesor të qytetit është ngritur flamuri kuq e zi. Udhetsit e të duja shteteve bënd thirje për bashkim të shqiptarve derisa u përkujtua sakrifica e tyre në dërvite. Historia jonë në komtare është histori luftrash e sakrificash të pa e pura për lirit është histori për të pa fundme për dije e progres. është histori e një popullit që dashurim për tokën dhe adeun e ka mbi gjithë shka. E me emocione flasim për 28 nëntorin, qytetarët të cilët dole në numër të madhë për të festuar këtë ditë. Gëzuar festën e flamurit. Ju faleminjerit të gjithë kushka ardhur, mbare këmë Shqipëris, edhe diaspora edhe të tjera. Ju rojmë me festën e gritës e flamurit gjithë popullit shqiptar ku do që janë. E festa në Vlorëm nuk mund të kaloj pa vizit në shtëpin e pavarsis në cilën të regohet historia e shpaljes e pavarsis më 28 nëntor të vitit 1912. Ndër vizitorët e parë që ardhe në këtë shtëpi historike, ishi një grup i veteranve të drenicës. Me vetë organizim, me vetë dëshirë, me vetë vullnet e kemi organizu që kënë ndurë të aprejsum si vjetë në vlorën heroike. Mujë nëntor është vendimtor për qështën shqiptare, edhe pse mbetet me porosi që të jetë edhe një mujë tjetër nëntor, që data e pacaktor të bëhatë ribashkimi i trojeve shqiptare. Për interesimin e vizitorve, foli drejtori i muzeut Israf Topi, si pas të cilit që shtëpi vizitohet më shumë nga Kosovaret. Ka pasur një numër jashtë të akumisht të matë vizitorës, dhe... Në përpjesa e madhe vizitorve, sidomos të dyrtë, kanë qëndë të Kosovës. Me rasin e kësaj feste, Vlora është nëmbulluar me flamu i kuqëzim në gjdo pjesë të qytetit, dhe risa nuk mungojnë edhe ata të Kosovës. Për ndërjë të nështërënimi të 110 vjetorit pavërsisë Shqipëris, mbrëm Kryministri Albin Kurti ka organizuar pritje për personalitetet të ndryshme vendase në dërkomtare. Me këtë rast, Kryeministri Kurti tha se në 28 nëntori është feste shumë fisht për kombin shqiptar. A i tha se sot kujtojmë të arriturat dhe sukseset e popullit tonë, por një edhe qmimin e paguar dhe sakrificën e personaliteteve të ndryshme historike të cilat lidhen me 28 nëntori. Protesta kunder kufizimeve të Covid që shpërtyen gjatë fundjavës në kin duket se janë shuar pasi autoritetet kanë rritur prezencen dhe kontrol. Një prani e madhe e policisë është raportuar në disa qytit e kineze, ku të bimet janë shpërndar ose nuk janë realizuar. Kanë dalë raporte për njerës si që janë marë në pyetje dhe telefonatat i tyre janë kontroluar. Autoritetet kineze kanë njësur të jetoj njarëzët që kanë protestuar kundur kofizimeve COVID-19, kanë rëfyrë për media ndërkomtare, qytetarët që marën pjesë në demonstratat në Pekin, Në një rast, një telefonues që identifikoj vetën si oficer policie në krytë shtetin kinez, i kërkoj një protestuesi të parasitej në një stacion policie të martëm për të dorzuar një proces verbal me shkrim të aktiviteteve të ti të djelë në Roma. Një tjetër student u kontaktua nga kolegji i ti dhe u pëtë nësa ata kishin qenë në zonën kundodhën gjarjet për të dhënë logari me shkrim. Ne po në mënyrë të dëshpëruar historinë tonë të bisedave në telefon, i ka thënë agjencisë së lajmeve Reuters një protestues në Pekin, i cili nuk pranoi të identifikohej. Paknatësia me politikat e parandalimit të Covidit tri vjet pas pandemis u ndez në protesta më të gjera në qytetet mijëra kilometra larg njëri tjetrit gjatë fundjavës. Kjo ishte vala më e madhe e mosbindjes civile në Kinën kontinentale që kur Xi Jinping mori pushtetin një dekadë më parë dhe vjen pasi numri i rasteve me Covid, shënoi rekord çdo ditë dhe pjesë të mëdha të disa qyteteve po përballen me kufizime të reja. Ishte kjo e tëra për këto dhe zhvillimet e tjera takohemi në edicionin e radhës deri atëherë mirupafshim.